Jemi rikthyer sërish në pjesën e dytë të programit, ku siç e shihni në qendër të studios janë ulur Fationi dhe Melisa. Të gjithë patjetër jemi kurioz të dim se çfarë ka ndodhur mes tyre dhe ky është momenti të dëgjojmë të vërtetat e tyre. Kurioz jam dhe unë, çka ndodh? Çka gjë është ka akumulu? Po mos shesh pra, ke seriozisht? Nuk e di ti. Jo, nuk e di për çfarë ke fjalën. Ti di ke më shumë se unë për mua, kështu flit. Më pëlqen shumë mënyra se si shtirësh. Çfarë ke akumuluar Fation që të kam bërë unë ty të pa drejtë? Ja, më dëgjoj çik mat. E para kam respekt për gjinin femërore. Hajde, hajde se këto lajkat e tua. Për familjen nuk po e zgjas më, më kupton, të flas çka ke bërë se ti e di shumë mirë. Nëse do të flasësh, pra? Se më ke marrë dhe në telefon, nëse më banë mëndë dhe kemi folë. Po, e di për qarë bëhet fjallë. Po, edhe do të rritë justifikohëm ty unë për qarë. Jo, së është justifikim. Për qarë do të të themë unë ty gjëra që nuk janë. Pa vashtësirë se qëfar po bënë këtu e si po sidhësh. Si po sidhëm unë. Edhe se po shtirësh. Për qarë po shtirëm unë. E di shumë mirë ti. Për qarë po shtirëm unë, se mos po të vinë nga mbrapa ty apo si. Po gjomi nuk më vinë dhe nga mbrapa mund ti. Po qarë, asë nuk e lëgërisë fare, se asë e kam rrugën e divjuar të talisht. Jem su zbut delat me këtë pusit e tua. Nuk të zbuta, thjesht, miro pafshin, po ne isëm, gjë që mua. Pa vashësi se qa po bëndi këtu, që ta shikoj një publiku i gjithë, fytyrën të në tjetë di bërë në kësajt dhe për që farë bëtë fjallë. Qa po bëj unë? Unë, më dëgjoj qik. Qa po bëj pra? Unë kam më dëgjoj një sekund, ja të sejmë qik. Unë kam gjikuar dhe kam shalë një i tjetër, së mund të vetët e rrugë atit e të shkel me këmë. Qfarë po bëj unë? Po më letë flasë, po s'letë flasë se po fletë kotë. Ja, po ta themë, pra. Qa e pra folë, ta mamë, jo, ke bërë, po s'ta themë. S'ke bërë, po s'ta themë. Nëse je burë neshti, e thu vetë, që se je burë, thu e vetë. Nuk e themë, pra. A, asun se themë, pra, se më burë neshti, që me ba? Njështë di se, se dhe dimë. Ti që je sinqerti, pra, i drejtë për drejti. Po s'ke qa flatë. Ti mund thu është atë që farë folëm në telefon. Qa të themë, më? E di se po flasë me një tritur, jam e një fëmi. Unë jam shumë i rritur, pra ndaj po e përmbaj vetën. Pra ndaj po të them, pra, për desa po më kërkon mua të flasë që a folim telefon, të folë dhe vetë. Kam respekt për gjinin femërore, edhe për familjen të ndë, edhe për personin tjetër. Shketi sa asuna së familja ime, s'kemi nevoj për respektin të ndë. Po ka mu, nuk është nevoj. Në regull, kështë kur ke gjëra me i thëmë të fuj direkt. Po bë viktime, no, më për ateje. Kus më ndjem farë, më se rëzisht të kema. Jo, para njërë se ne dy e dim për qëfar bëhet fjallë. Kum ke bërë e herë të bësi viktimë, mua? Për ne të dy, më gjoqi, ne të dy... Ku të duke mund që... Ok, në regu, zë të flasësh për të ku është e alianës në ti. Ne të dy e dim shumë mirë për qëfar bëhet fjallë. Shumë, shumë mirë e dim për qëfar. Ha, bashdo me këto mimika të duhet. Qa alianës, pra? Ja, me që zdo të përgjës që alianëzë, pra, këthën që është një alianëzë me smeje, me vlajnë dhe andit. Shiko, ti më dëgjën një sekundja, do të kuptosh diçka tjetër. Në momentin që uzuret me mua, që i ndam gjërat, ti fillove, po më dëgjota, një amë letë flasë. Unë më shpiko që a gjërë është ndam. Të me thënë, njojën tonë të më teshme, mund të shuaj, se qifë si e the dhe ti ishin në periullë, edhe du të kuptosh diçka. Që unë përfshivaj shumë e ty, kuptohet dhe në video që a kemi bërë gjitha, saj që u revoltova kaj shumë. E ti di shumë mirë që për qa bëhet fjallë, nëjse, më gjë që... Ti nuk e din që a fletë, më sërëzisht. Një moment thua nuk e rëndësishëm, një moment thua jo u revoltova së u përfshime. Gjithmon ke shenë e rëndësishme për mua, për diri sa kam dalë dhe takim një tretë. Por që... Nëjse, po e lëktu më abedit e kjo për që... Por që, jo, jo, vazhdoje. Po pse i le më abedit me pika për qa nuk mundesh? Nuk mundem të them unë, ti po deshe, po do të asua që... Nuk kam, ok, në regu. Nuk kam. Po flasim për pjesën e aleancës. Që më the dhe mua ti je me program. Po me program një se bërë ditë në gjë. Dole me anën e parë. Ja, që po që atë... Nuk të fillove të rënda fila, qokolata e... Kalove mirë, prit pra, edhe pasta jo ledhatimet. Filloj dole me melisen, qokolata, jule, gjëra, në regu, nuk të eci dole aleanca, unë jam kurioza që të shpikish pra anën e ti. Në regu, më digjom, mu është program, si e the dhe ti, në të kuptosh diçka, që në bas takimit dytun me anën e kam shprehur botërisht, që është dhe fjalla ime kjo me që bëj program. Ha, globërisht, ha. Po më digjom, tani, ha, digjom, onë të, unë po digjom. Digjom kur, po ha, falë. Unë e kam shprehur që në fillim që nuk më pëlqen në mënyra se si përkëdhelet me meshkujt të tjerë, më dëgjoj deri në fund. I kam qëndruar besnik fjalës time dhe ja ku doli ajo fjala ime. Prandaj po trishim me ty se do dali prapë, inshallah zoti do të dalë. Ç'a do dali? Për sa i përket pjesës tjetër. Po thotë një gjë që ka ndodhur me anën, po thotë një gjë për mua. Ti e di shumë mirë, po më dëgjoj një sekond. Me anën s'ka ndodhur gjë, në para punës nuk e besoj fare atë. Inshallah s'është vërtet. Inshallah s'është. Unë përkundra, unë e respektoj shumë anën. Si femër, s'është super gocë. Po në lidhje me mua,
dolën gjërat nuk ka rëndësi, po flasim vetë ty, nuk do të bëj njerëz të tjerë. Për sa i përket që më thënë ajë me program, ti të njes me sa dolën me mua. Ora më shpjego Aleancën sa rrit shpjegoj. Po ja ti po vjet. Po hap. Po ti po vjet ajo. Si bie nga Kina, kot pa lidhje. Po kush e bi rrugën më gjatë. Po kush e bi rrugën pra ti që i bishe drejt nuk di mirë një herë drejt, vetëm rrotull. Po ti njerëz që të flasim me radhë. Po fol pra. Po më lë pra. Të bëra një pikë shumë thjesht. Po te programi po vjet, po më lë pra. Aleanca Fatjona. Po pra, te Aleanca aty do vjet. Ti në momentin që i ndave gjërat me mua, dole me vllanin se Vjera Budalliçi dhe i hodhe qafën. Po sepse e mbylla me ty on. E mbylla. E mbylla se kur kalon ti ato parantezat e tua, në ato hipotezat e tua. Hipoteza? Në ato hipotezat e tua, bën edhe ato dalje dramatike, se zakonisht drama queen i thënë femrave, jo djemve. Normal që të bëjë, ndërri të të maj pishën ty, të presun kur të ndroj me një Fationit, ti pret që unë të bëjë diçka tjilë, që të haroje. U të keqen Lali ty. No, Lali të thëja ti tërkujt, si Lali për mu, ha? Po, si jam asgjën për ty në radhë para. Aleanca, si tërgjën, shiko, në momentin që ti përmen... Unë i bjashtë mirë që do bënë i përmen... Unë isha 100% i sigur. Në momentin që ti përmen, mardhënjën ti me vlanin, ti mund të quash... Nuk e kam me vlanin, që a bëju me vlanin, po momentin që ti thua Aleanc... Dhe Aleanc, po, po, është një treshe, Aleanc treshe, për qa? Ta thash pra, për qa, e kam shprehur aty. A mund ta zgjasim? Aleanc për çfarë? Po unë s'kam drejt të sulmoj. Bëhet fjalë për tre persona, më dëgjoj një sekond. Bëhet për fjalë tre persona, kurse ne jemi vetëm ne dy, kështu që do flasim për gjëra të tjera. Dakor pra. Për çfarë të ka ardhur kaq sulm nga ana ime? Për çfarë të kam sulmuar? Kjo çështje sulmi. Për sjelljet e tua? Jo, nuk është çështje sulmi. Po çfarë sjellje është pasa ditë të është një aleancë gjithmonë më sulmoj. Po bën si ty tani dha si politikane, po ecën në vëmendjen aty ku e di shumë mirë ku është, po merret me aleancën, e kupton? Po të qëndroj këtu. Po të qëndroj këtu, ti po i bje roto, po të qëndroj këtu, ti the, unë bëra një pyetje shumë të thjeshtë. Ku është Aleanca? Me që s'do të përfshish tjerë, më përfshi vetëm mua. Tek Aleanca the ka sulm, ku ndrejt me e sa erë bën takimet e mija. Ku e pe sulmi nga ana ime të tek ti? A je programuar, Melisa? Ja. A je programuar? Ja. Ok. A me programuar për të vazhdu me mendimet dhe njënët e mija. Ti? Pa. Ku kem dinja ati? S'kam dinja onë. E zbulove ti me tre takime. E di shumë mirë, ti e di shumë mirë, ne e dim të dy bashkë. Po për çfarë dole me mua? Për çfarë dole me mua kur nuk kam. Ja pra këtë po të sem. Jo. Çfarë po më thua? Ja po. E ti e di shumë mirë. Po se di për çfarë ke? Ne po përfshiva, ne di si më kupton ne po bënim edhe. Ha, çfarë po bënim? Plane në kështu në sipërfaqe, në sipërfaqe. Jo, jo, jo. Po më dëgjoj tani. Po dhe ti bësh me të gjitha gjë mirë është në momentin që ti mendon për diçka. A gjë mirë po planet me gjitha. Po më dëgjoj pra. Më atë që ke për zëmër. Sa lart je ti. Më atë që ke për zëmër, po si ti si janë paktën. Se ti flet po unë nuk gjej si gjë se çfarë thua, kuptoj as si gjë nga të çfarë. Kuptoj që kuptojnë të tjerë. Po se... se ti e di shumë mirë për çfarë bëhet fjalë. Ti ke hedh hipotezat e tua. Hipoteza? Kështu që nëse do mi thon, thuj. Nëse do mi thon, thuj. Hipoteza? Dhe një hipoteza. Nëse do ti thuash se çfarë është në telefon, thuje. Nisa dhe vazhdoj. Nuk kam çfarë fjalë më. Un po ju them okay, po ky nuk ishte absolutisht një sjarim. Unë ja lash, nëse do t'i thoj, ai thonë, unë nuk kam çfarë them asgjë. Nëse do t'i thoj, mos kam çfarë. Ky di për mua, ky ishin disa minuta që ju dham të dyve për të na sqaruar të gjithëve ne pse është kjo krisje mes jush, ndërkohë që ne nuk kuptuam. Do ta ndrojmë me ju drama queen. Drama queen fix, ne ta mi miga, ne ta xhana. Si ka zemra ime që ti e di brenda çfarë bëhet fjalë. Fation me çfarë ka lidhje të faktën na ndihmo? A është një skenë po themi xhelozie kjo e jotja? Jo, më s'ka lidhje thjesht njerëz. Deri sa po përmendet njerëz të tjerë ti thua që ka njerëz të tjerë pjesë të këtij diskutimi. Nuk ka lidhje me xhelozien, por si të thash dhe një, është një skenë ndodhur me anën e parë, nuk dua të futem në shqyrë Zotit që i thash që është e përkëdhelur, më ndos sikur të vazhdoj akoma me anën e parë, sa ke i do ndihesha unë. Ka gjithsen. Tjerët kuptoni vetë. Ti po thuaj që ka ndodhur me Melisën një situatë e ngjashme me çfarë ka ndodhur me anën? Nuk e di, Melisa mund të thoj vetë çfarë të doj, unë kaq kisha për të thënë, nuk kam më çfarë themi, sqarova gjithë. Melisa, çfarë ke për të thënë ti për këtë? Se gjë. Ai po bën një akuzë shumë të fortë ndaj teje. Po çfarë bën? Ndrojmë me një fatjon. Me historinë e anës dhe me çfarë ka ndodhur me anën? Unë zbesoj asë i gjoja që ka thënë Arjoni për anën, kështu që nuk e di për që e ka fjallën asë kjo. Me gjitha të një pjesë shumë e madhe e publikut, apo edhe djemë bektu besojnë që ajo është një situatë e vërtet e ndodhur. Dhe të njëtën akuz, po të bën nuk kam bërë akuz. Ty. Jo, nuk kam bërë akuz. Akuz është kjo. Po pra, po të rrësa, për derisa Arjoni që nuk isha pjesë e diskutimit të anës dhe do dalje një taj gjë për Melisën. Nuk e di, shala zotis dhe lasgje, po them unë të një që. Pra ti ke dyshime për ditë shka, për një histori të njashme me atët anës? Aja di shumë një që s'kam dyshime.
Ti e i bindur për një situatë të tillë? Ne kemi folur në telefon. Ju të dy keni folur në telefon me njëri tjetrin, çfarë keni folur me Lisa? Vete ka njës bisedin, vete të vazhdoj. Kur unë e mora dhe pyeta, nuk më thaj gjë, për deri sa mori dhe vazhdoj bisedin, të thoj. Kur ka ndodhur biseda juaj në telefon? Ka ditë. Para se të ndodhë ajo ikja ime në programin. Pra, pak për para po themi datës 25? Dy ditë. Dy ditë para. Pa bërë dhe takimin ti me Anën. Dhe qëfar po thoshte me Lisa? E qëfar po thoshte Fationi? Asgjë. Çfarë kupton nga kjo Fation? Me Lisa të paktën, çfarë ka thënë që po luan në program? Çfarë të ka thënë ty? Nuk e mbaj mend, kam qenë i pirat. Fation, kjo është një situatë shumë serioze. Të gjithë duam të jemi të qartë. Bora, unë të qëndroj deri në fund që unë nuk kam për të thënë asnjë fjalë tepër më tepër se këtë që thash. Nuk e kam shaka fare me vëllai. Se ti ke fut mes tre persona këtu. Tu ka aleancë, ke dyshime. Po nuk kam Melisa, nëse ti ke diçka për të thënë lidhur me këtë situatë, lutem na thuaj ti drejt teje, po ngrihen disa akuza apo disa hipoteza. Po çfarë ngrih të mua ti justifiku Fationit, mi vërtetu Fationit, të gjithë me ne në fakt në këto kushte sepse krisja juaj si dalloi nga Arjoni me anën që u mundua më atë veten të nxjerrte fakte, nëse ai mendon diçka të tillë për mua, të nxjerrë. Nuk kam asnjë fakte dhe nuk kam për nxjerr asnjë fakte, them këtu botërisht. Çfarë ti them? Sikur kisha nuk do nxjerrë asgjë. Drejt falem këtu. Thash edhe një herë, kam respekt për njerëz të tjerë. Kaq. Çfarë keni për një përcë? Merri jam po. Çfarë do të thotë me Lisa, në fakt unë kam me Fationin sepse ka qenë nga ato çuna që unë kam pëlqyer këtu. Më është dukur çun me një karakter goxhat fort, por e vetmja gjë që nuk kam pëlqyer te Fationi më të takit më tek debati i fundit ka qenë pjesa e egos që ka mashkulli shqiptar. Të bëra kryshin, të lash. Akoma shoqërinë shqiptare ekziston kjo që kur ndahet dikush ose pa qenë të lidhur, të lash. Të lash, do më shajmë lefi që kanë një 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 që të luftonte, sepse mos harroj në botë janë bërë lufta për dashuri. Dhe jo më të bësh tu asnjë luftë nuk kishte, do të dëgjoj. Ti duhet të kesh, duhet të kesh diçka. Dëgjoni thash mirë, më bëj iksin. Shikoj të tregoj arsyen, ose të tregoj arsyen ose mos flasim më fare. Më dëgjoj. Dhe të heshtë ato që ti nuk kemi një përputhje. Ja të them diçka tjetër. Unë i kam thënë Melisës, mund të më bësh iksin, jo ja bëra radh par. Dhe tani sapo e them, nuk mund të luftoj dot. Po ka një arsye pra. E di situati. Ka një arsye. Të pyet, të pyet. Dhe unë po të rriqem. Po ka një arsye. Po hyr në autobus, të pyet fatin ku do shkosh jo, thjesht po në autobusin, po se ku do të nuk e di. Jo, unë e kam marr autobusin, unë e di ku po vete. Ku është destinacioni jo? Po unë e di destinacionin. Po edhe po ta rriqesh në këtë mes. Problemi është që nuk bën duhet të kuptosh diçka. Je bërë person publik. Ke pritshmëri jashtë, ke krijuar një imazh tëndin dhe imazhi juaj do dini gjë është si puna kristalit. Në momentin që bin top dhe thyet është shumë e vërtetë. Shumë e vërtetë që po thua ti. Si për goca që mentaliteti shqiptar ka akoma më të vështirë. Dhe kjo çështje ka lamaj. Nëse nuk e bën një sekond. Melisa që të mbroj veten, imazhin e vet atë kristalin që ka, do ta them Melisa pastaj. Më dëgjoj një sekond. Kryqin ja kam thënë, ja kam lënë Melisës, më vi kryqin nëse ti s'do të dalësh me mua. Dhe un kam dalë në autobuzi, këtë duhet të kuptosh, nuk jam në autobuze, nuk kam destinacion me lidhje me Melisën. Un jam tërhequr në këtë mes. Ti mbajësh fjalës, domethënë që me Melisën nuk ka shanse. Asnjë gjë. Tani e di çfarë na le të kuptonim ne që të dëgjuam nga jashtë dhe që unë mendoj, duke qenë se kjo marrëdhënie ka filluar këtu dhe ka qenë në sytë e publikut dhe është ajo që thot Meridiani, kur je personazh publik dhe aq më tepër kur marrëdhënia jote është në sytë e publikut, ju i detyrojeni publikut një sqarim që mund të jetë brenda kornizave të gentilesës. Unë e vlerësoj gestin që ti bëre, nëse është diçka që realisht dëmton Melisën dhe ti u tërhoqe dhe po rrezikon të mbash në veten tënde dhe riskun për të dalë ti fajtor, nëse është kjo e vërteta. Ne kuptuan si publik, çfarë bën Melisa? Ne kuptuan si publik, delatomatikisht na programi nëse un them diçka. Po dëgjoj, atëherë. Po çfarë do thuash pra Fation, thuje? S'ka rëndsi. Çfarë do thuash pra thuje? Jo, prap kjo nuk është fjalë që po. Fation, secili nga ju mund të thotë shumë gjëra këtu. Megjithatë pa u faktuar, të gjitha këto absolutisht që vetëm me profesionin nuk merr asnjë vendim lidhur me asnjërin prej jush. Nëse ke fakte. Nëse ke sigurinë time. Nëse ke fakte. Ke fakte. Çfarë di shumë mirë? Po kam atë lloj fakte, ja. Tani ke fakte, nuk mund. Jo, nuk kam. Nuk ke fakte. Atëherë si mundet ne të gjithë të besojmë një akuzë të tillë që ti thua? Jo, nuk ka lidhje besojmë me Lisën apo ty. Ti po e ngre këtë diskutim, këtë çështje. Ti thua që ka diçka për të gjithë kësaj që shohim ne. Ne duam të kuptojmë çfarë është kjo që nuk shohim dot ne. Unë i marr të gjitha gjërat përsipër vetes,
dhe nuk kam dëgjuar të kemë akuzë si provokacion, duhet të kemi të qartë ne. I binde që mos i dhe akuza fare. Në momentin, okay. Nëse do, fatjo, nëse do të bëhet çunin e mirë, në dilje e mirë. Nuk po bëhet çunin e mirë fare, po bëhet kush dishte më fair, që ti majë gjitha brenda, ersa ajo pjesa që ti e kyç derën dhe e fut çelësi bakë. Jo, di çam fat thon, shiko çik. Jo, unë kyça, unë kyça gojë. Do ishte mirë për mua, si çun. Unë kyça gojë. Do ishte çun me rregull, në momentin që ti e kyç derën, e fut çelësi bakë. Unë kam kyçur gojë. Derën dhe u çelësi dhe thotë ta gjej kush do. Unë kyça gojë dhe para Melisa më thotë me program. Derën të gjitha edhe gojen, e kyça gojen, e Melisa ishte para dhe të gjithë njerëzit që më rrethonin dhe që vinin, domethënë kështu, më thoshin që ti po bën të njëjtin program që ke bërë me Anën. Melisa po viktimizohesh në atë pjesë. Nuk po viktimizohem fare se nuk bëj viktimë para teje, as para askujt. Gjëse është dikush që s'bën viktimën, ose që e ka ëndrrë më shumë se gjithë para publikut, ajo jam unë. Po vetëm një pyetje. Ndër ato jam unë. Që po ti ishte për viktimë, ja kisha një çendyrje. O Melisa, vetëm një pyetje të lutem. Tani gjithë kjo shfryrja jote erdhi si pasoj se Melisa zgjodhi dy djem. Jo. Jo. Po pra, kshu ishte. Dhe ti the, e pa, më fal pak. Jo, un kam akumulime thash. Po mirë pra, mirë. Po për natë situatë, Melisa zgjodhi dy djem të jo. Un dy zgjedhje nuk pranoj, nëse do zgjedh vetëm mua, okay. Nëse ka dy zgjedhje jo. U bën gjithë bash bora, u bën të gjitha bash. Nëse the, nëse ajo del vetëm me mua, un prap pranoj që të vazhdoj të lidhje tash. Edhe kishim për të folur, nuk e kam. Jo, pse dilte vetëm me ty, i bie që ti do të harroje këtë mesazh. Jo, jo, nuk e harroja kur. Thjesht dhe sikur do kishim bërë 4 minutash për këtë do flisja. Sepse unë me Lizës para se të bësh ajo, do të thënë thjesht do të ndanim gjëra, do ndanim si e thon atë në fund. A ti do të do të çfarë po le të thosh? 4 minutash. Jo, për mua ti le të kuptosh se është sigurt. Sepse do prisë 4 minutash ndi për mbyll gjëra. Jo, unë kam mbyll, unë kam marrë telefon, kemi fol në telefon bashkë dhe ti nuk dëgjon. Fatjon, nëse ti nuk dëgjon ajo. Okej, pra okej, unë thash që ka ndodhur gjëra jashtë. Unë e thash që këtu nis problemi që ju të dy duhet të sqaroni gjëra në telefonin tuaj personal lidhur me programin dhe me vazhdimsinë tuaj. Shumë thjesht, nëse Fatjon nuk e tregon atë, i bie që Fatjon nuk ka arritur dot tek Melisa, unë kështu kuptoj. Më dëgjoj një sekond. Jo, jo. Unë isha shumë i ftohtë, të lutem vetëm një fjalë. Unë isha shumë i ftohtë me Melisën dhe Melisa e kishte parë, e kishte ndier, domethënë, në mënyrë se kishim shumë gjetur dhe Melisa e pa dhe më mori në telefon. Sa më rrova takimin me Anën. Ti e ftoi nga kjo situata, na fal, tani që ta kuptoj nga fillimi. Jo. Sa po bëja takimin me Anën, domethënë ishte dita që do bëja takimin, morin telefon, çfarë ke me mua, tha. I thash nuk kam gjë. Se do gjërat ashtu si jam, ose se kam vurë si ka ishte Melisa, si ka ishte Melisa, nuk e di nga Instagrami ka ndonjë gjë. Po diçka e tillë, më keq na ishte. Po diçka e tillë. Po mirë, më fal. Kam të fat ti unë ftoj me nxjerr me mua. Më keq na Instagrami, tha çfarë ke me mua, pse e ftoj diçka e tillë, nuk kam asgjë, thash. E vazhdoi shumë abeti, pastaj mbarova takimin me Anën e kam marrë telefon. Po aty kemi diskutuar. Fation, pra nga kjo ne po kuptojmë që ti tërhiqesh sepse ndoshta mendojnë që Melisa po luan me ty, po të përdor ty? Nuk kam çfarë. Prandaj i kanë fare? Të thash. Do të dalësh jashtë kësaj loje të supozuar? Kam dal. Mendojnë që Melisa luan edhe me djem të tjerë këtu? Ky zgjidhja si gjë, ky di gjë më thua asgjë fatë. Nuk mendon se ishte më mirë që ti ta merre këtë lojë në kontroll vet? Se ti asin e ke. Që ti ta merre në kontroll këtë lojë vet. Meqen se ti mendon se kjo është lojë. Dhe unë e di që ti e ke këtë. Po, atëherë. Ska të duhet të ka të të dashuruar me vërtet. Do të shpjegoj arsyen se si është loja dhe ku është loja ose në të kundërt ti kthej me një tjetër monedh, pra ta merrte lojën vet në dorë, nuk është çështja për ta marrë, më beso. Shiko, shumë e paqartë gjithë situata juaj. Ndërkohë që Fationi dhe Melisa nuk sqarojnë për asnjë gjë. Fationi nga krau tjetër që në programin e ditës së Krishtlindjeve hita akuza për një aleancë. Të cilën as këtë nuk e kuptuam pse ishte kjo aleancë. Melisa Andi me Vlani kundër teje. Pse? Shikon, ndoshta aty më kupton kam qenë sikur revoltuar. Por që përsa i përket me Lisës është çështje tjetër. Dhe aleanca sepse un kam bërë çdo lloj takimi dhe kanë qenë njëta në takimet kanë qenë gjithmonë të bukura. Janë gjithmonë takimet më të bukura dhe mua gjithmonë kanë sulmuar. Këtu e din të gjithë. Por ja. Diçka nuk më koincidon dhe s'ka lidhje me logjikën. Ose është e vërtet ajo e para dhe Fationi tani po krijon një alibi që po nuk e. Nuk është alibi. Një alibi mbi gjithë këtë gjë tjetër që folet deri tani. Ku fol shumë dhe nuk ka asgjë praktikisht. Dhe po se çfarë ka ndodhur me ju. Dhe po fryn. Dhe po ngjall fantazin tonën dhe të publikut në lidhje me diçka që ti nuk arrin që të na e thuash, domethënë dhe ta kuptojmë. Por pse nëse ishte gjithë ky strumullar kaq problematik, kaq i rëndësishëm dhe që ishte tamam një arsye për mos të dalë më me Melisën. Pse kur Melisa tha dy takime
Pse nuk the këtë gjë? Nuk ishte vetëm çështë 4 minutë, Fatjon. Po tani sa më shumë të pyesim, aq më shumë. Fatjon, do donim përgjigje në fakt. Përgjigja këto nga ti. Nuk e as përgjigje, ke vetëm një nënqeshje gjatë gjithë kohës. Keqin bëni çfarë të doni. Po po, unë e di shpirtërisht Melisa di shumë mirë për çfarë bëhet fjalë, donë mbyll këtu. Unë të thashë një 4 minutë. Nuk jeni vetëm ju të dy. Nuk jeni vetëm ju të dy, jeni pjesë e një programi. Le të gjykoj publiku. Nuk ka asnjë lloj gjykimi të bëj publiku se ti po tregon asgjë. Unë me të gjitha. Nëse ajo ka diçka për të thënë që a di shumë mirë. Vetëm kaj të thoj. Çfarë foli me mua në telefon? Po ti pra, fole ti me mua. Unë fola gjatë, ti fola. Okej, hajt, bëft mirë. Po pra që një telefonat xhelozie kjo? Ku Fatjoni të pyesë për dikë tjetër? E vazhdo me ato akuzat e veta. Melisa, po në qoftë se kjo telefonata... Nëse, Melisa, më falë, nëse Fatjoni në telefon... Ti nuk mi miratove ato akuza? I pranove? Të miratove unë akuzat? He. Mo seriozisht të keti? Wow. O Fatjon, për zotin e madhe kam seriozisht unë të miratove akuzat? Përveç se të kam pyetur, të kam miratuar ndonjë gjë, Fatjon, shif se po të flas këtu. Nuk kam çfarë them. Normal se s'ke çfarë flet. Okej. Pas kam miratuar ti. Që nga një aktore shumë e mirë. Ke dy vesh për me nxhu mirë, jo për mi bë dopje fjalë. Un dopje, kur në jetën time, mund të. Kur ta miratosh, çfarë miratova? Çfarë të miratova ti? Çfarë të miratova? Vetëm nuk i bëj un dopje, nuk i bëj asnjë. Çfarë të miratova, Fatjan? Bilës po vetë nga ca gjëra na. Çfarë të miratova, Fatjan? Ça? Ta merremi me diçka tjetër se është. Përveç sa të kam pyetur. Muaj i mbar, imi datën 3 janar. Po le mua në mbarti, mua në mbar nisa ta mam për vetë tani s'është për shpraf. Të lutem mos më irrito sepse të irritoj sa të dua, po thua që un miratova gjëra që ti ke thënë. Çfarë të miratova un ty? Un e kam mbyll. Ore ti mbyll sa duash, po si mbyll mua vetëm okay, mua kur thua që kam miratuar diçka. Gënjeva un, gënjeva un. Po miro Melisa, çfarë nuk i mira ato. Jo, nuk kaloj kështu absolutisht kjo situatë. Që këtu ka diçka ka, është absolutisht e drejta jone, e drejta e gjithë publikut që ju ndjek çdo ditë ju të di se çfarë ndodh me ju. Dhe kjo duket sikur po talleni me të gjithë njerëzit të pa treguar lidhje e para. E kryesorja se mos. Nëse ka diçka Fatjon për t'u treguar, të lutem ta tregosh. Nëse ka diçka Melisa për treguar, të lutem ta tregosh. Unë s'kam asgjë. Nuk shikoni këtu problemi më të madh që është që këto të thënat e Fatjonit, të thëna kështu si të si gjysma të thëna, nuk mund të hedhësh. Aq më tepër për një vajzë, i je dyshimi kaq të rëndë. S'kam hedhur dyshimin. I je dyshimi absolutisht që ke hedhur. Okej. Absolutisht që ke hedhur i je dyshimi. Të thëna me telefonata të thash më the po thuaj ti i pari po ta them unë, për gjëra që merr vendime për të lënë emisionin për mos dalë takime, dhe ta kalosh në mënyrë kaq si përfaqësore. O mos e thuaj fare dhe mos u hyj ti muhabeti, o çoje deri në fund këtë muhabet Fatjon dhe trego si është, sepse kjo është një pjesë e gjithë dedikuar ju të dyve në kaq minutazh ju nuk sqaruat absolutisht asgjë. Gjithsesi ne kam përshtypjen mund të rikthehemi kësaj teme për aq shkollë sa nuk jemi. Unë s'do t'i kthem fare kësaj teme se s'ka të kem fare një. Megjithatë, janë të rënda dhe nëse është e vërtet ajo që thot Fatjoni dhe nëse do faktohet në të ardhmen absolutisht do të jenë tema shumë të forta për të diskutuar. Sepse nëse ka pasur një shkëndit vogël nuk besoj se ajo u shua direkt. Po duken tipika ka qen, ose ka qen aktrimi të dyve ose kjo është diçka ndjesit që ju keni por nuk doni ta pranoni të dy me njëri tjetrin. Ne kemi parë në këtë program deklarata shumë të forta që kanë bërë të gjithë protagonistët për njëri tjetrin dhe deklarata që kanë bërë më pas. Edhe janë kthyer, kanë vazhduar njohjet shumë normalisht. Mua më duket një gjithsesi, jemi në fundet e të kësaj pjese të dytë. Do të ndalemi edhe në një çështje tjetër shumë të rëndësishme Fatjon. Rikaprushat në ajër ti se më çfarë merresh? Për rusat i mbaj me vete unë. Punjat mes njëri tjetrit kanë përshtypjen që nuk do mbaron dhe do të na shoqërojnë çdo ditë në përputhen, sa do të thonë që nuk do dalin më me njëri tjetrin. Në gjithë si, dua të ndalem në një pjesë tjetër shumë të rëndësishme, në një çështje tjetër e cila ka bërë zhurm shumë të madhe gjatë këtyre javëve të fundit. Ka qenë pikërisht një foto e postuar në rrjetet sociale nga Arioni ku dukej në një shtrat me anën. Ne në fakt kemi marrë një vendim lidhur me këtë situatë për të dy këta protagonistë, por për gjithë këtë do të diskutojmë vetëm pas publicitetit.